bustat e Janosh Hunjadit dhe Gjergj Kastriotit gjenden në skaje të oborit të katedrales. Afër bustit të Hunjadit kemi shërnimin komandanti i ushtrisë katolike në betejën e Kosovës, kurse afër bustit të Gjergj Kastriotit shkruan Lordi i Shqipërisë, kampioni i Krishtit. Kori i famullisë së Prizrenit është njëri ndër korët kishtare më profesionale në Kosovë. Në vazhdim do të ndjekim zërin madhështor të këtij kori.